Kur kanë kaluar 24 orë pas vrasjes efektive të policisë së forcës Shqiponja në fshatin Baltës të Fierit, policia ende nuk ka mundur të arrestojë autorin e dyshuar të kësaj vrasje, 23-vjeçarin Azgan Mërnica. Në të gjitha hyret e daljet e qytetit të Fierit, forca të shumta policie, të mbështetura nga FNSH dhe RNEA, po kryen kontrole, por deri më tani nuk ka asnjë rezultat konkret. Burimet policore bëjnë me dije se më intensive operacionet e kërkimit janë përqendruar në afërsi të fshatit Sulaj dhe në zonën përreth fshatit Baltës, ku dyshojnë se vijon të fshihet autori i dyshuar i vrasjes së policit. Kërkimet përreth fshatit Baltës janë përqendruar në banesat e të afërmve dhe të njohurve të autorit. Burimet policore të angazhuara në operacionet e kërkimit besojnë se autori nuk mund të jetë larguar shumë nga zona ku ka kryer vrasjen. Sa kaq, policia ka shoqëruar disa persona të njohur të viktimës dhe autorit, si dhe disa të tjerë që kanë qenë pranë vendit të ngjarjes. Grupi i hetimit i kësaj ngjarje vjen i qëndron pistës se krimi ka ndodhur për shkak të konfliktit të çastit mes policit Novruz Cenalia dhe autorit Azgan Mërnica.